Ja, u përshëndetje, përket përshëndetje dhe mirë se erdhët në videon e radhës. Jeni këtu prapë me Dardin edhe me Tibun. Tibun. Hello, hello, përshëndetje. Përshëndetje, përshëndetje për gjithë juve. Më, mos më shku kur do këtë ashtu. O! Ej, që tu më le, ej, që tu më kalon, e di sigur që më kalon, fa shazotin e di se as të këm gjujke. A mu interesant të bërë, që shu ka të ngrejnë pluma ta? Pa shazotin. Hajde, ti bu, ej, që më në tëma, ka më të si? Nal, hajde. Po dan me të prish, pa? Po, po, tu vish me të mujt njerë mjafton, vish njerë me të mujt, e ka kom tëll. Okej, okej. Ti ema, unë jem kalu shumë serios, për ka të dhej drejt. Where you at, boy? Kuj e mëra ku shumë gjujtje? Yes! Një flomje, po një flomje, ja da. E di, Aloj, e di, Aloj, qesh me mojt se staj tjerë kune. Hajde. Ja të fatë, fatë anë. Unë e kryo misionin, unë e kryo misionin. Unë e kryo misionin, dhe më thonë. Nuk më interesan ma shumë. E pova, e pova, vi që më ka jalu i në pak. Më ka jalu i tjua i në pak. Oh! Sa ti kom lënë? Pas më të HP. Pas më të HP. Ti bu nalu që aty? Nalu ku je për momenti se du marrë më të kalzu diçka ti bu, vish pak. Oke, hajde ku je, ku je, ku je. Ku je, ku je, ku je. I nuk pëmës, nuk pëmës, o nuk pëmës, ku je. E gjata jo. Ku, gjata jo, oke. Nalu që aty? Ku bro? Këtë shak, ku je? Oke, hello. Hello, Ivan. Ti bu, a keni gu alo, a keni gu alo për që të honi gain. A dini si ju mund të luani PUBG, GTA, CSGO, lojrat në ndryshme dhe një kusisht e fitani para? Për një me eki dardja? Po po, shkarkoni honi gain dhe lidhë me pajisin tuaj, aja do të ndojë disa nga internet juaj dhe ju do të filoni të bëni para. A bon me lidhë me ma shumë pajisje? Po, ju mund të lidhë me shumë pajisje, sa ma shumë pajisje që ju e lidhëni, as me shumë do të fitoni. Ju mund të lidhëni si me Android, me Mac dhe me Windows. E sa pare mund është me fitu? Me honi gain ju nuk mundeni me blini shtëpi, apo një vetur. Për me Honey Gain, ju më mundeni me pagu Netflixin, Spotify, Fortnite V-Bucks, por besoj që mundeni me ble edhe UC. Sa është e sigurt kjo? Po, është shumë, shumë, shumë i sigurt për shkak se është programi e enkriptum edhe përdoret nga shumë njerëz nga mbar bota. Dhe kjo nuk merr asgjë nga të dhënat personale. Honey Gain, mundeni me shkarku tek linkun e description. Persona që të regjistrojnë për mes linkut tem, do të fitojnë nga 5 dolar. Po kështë. Valla ishtë atë të festi, kom një, kom hove. Më zarës jem të të mujtë. Më zarës se kom e takë të i. Hajde më këshim. Mo, mo! Hajde. Mo. Ku je? O ku maj gëtë së pëm pëllqenjë së grafika që shtë, a? Djema që a bëndoni, a kom e mujtë i buna, së kom e mujtë. E më vishim ka i luj, shumë në... E, din... Po nuk po të shohë, po darë, pa shkara... E, mërë, ti bu... E, atin që ku kom pëtë në kitë luj, ti s'ki dita s'kash, bro. Une pranej që je maj furt, son... Pak ma tri, pak ma tri na... Une pranej që je maj furt, po nuk din me luj, bro. E, do për mu, bro. Që, mo, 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 mo! Po kam blenë, më se bënit mo, dhe... Valo, o kam len, seriosisht e kam o kam len. Valoj. O kam len puna e streamit, o kam len se e njohën e këto se e shotë lujt në gjë puna e streamit, po puna e videos. Për shta, qëra, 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 qëra. O kam len puna e videos se e njohën e këto. Kam shkaj. Që ku të mes më snajpjek, të shkëm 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 të Dëmë, që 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 Po pëse, sa t'i lash? Dikon njëzat. Asha Allah, në shumë të kom rogë këti bu, bro. Valla po, jo kështë valla i mirë për rogë. Kësh, unë e të qënë u kje, bro. No, ku je? Bro, për... Ej, Dardi, pikën fire, ej! Djema dhe vajza, mësë arroni me bo shumë subscribe dhe like dhe falim dhe i të dhe njerë t'i bu, se nuk e falim dhe ru hish. Po Tibuja ku në fundit është të nënimu shumë, Allah është për blef Tibu, falimdejt shumë Tibu. Shë që djema, respekt për Tibun. Amo, unë e këto, që shkaj bëjt, e shkaj qërë? A, ha, se rësak, lënë të fitaj. Ja, ja me t'lio me fitu s'ka shonë. Mosë më delë që që t'prifaje për ti e këmë su, ma! Zakonisht kur të këqyri këto të lujt problemi është se nën stop kjo bëm prifaje edhe kur gjun që shtu edhe gjigji tash ndutën e këto me që më ndu krejt, ku është? Kuj, kuj, qëtë ma, kuj, qëtë ma, hajde. Abe, me qka myte? Abe me.
Ama dhe mu që të farlej. Ku është? Mësë vjerës. Po të shumë, po të shumë, po të shumë, po të shumë. Mësë. Qëta ti kom gjonë? Dhej të qëpi, një grështë në tokë më qëtë. Ja, grështë të nëzdi. Ha, më nova, 4-10 ti kom gjonë. O, jem ka du me të mujtë, valoj. O, djema, edhe vojza, që që ka i kom bo? E kom po, e kom po, e kom po, qështë ta, qështë ta. Kuku! O, pasha zotën e lita, për nuk ju ka di mujtë. E, dita, kur ti dal tina për bol, ka përfundu gjithë shka. Kur ti dal tina, shto, shto, t'lutëm, lem pëmuj, lem, mësëm lem. E, di shkëm, lem t'i kovës e. Hello, daddy. Hello, hello, Aji. Hello. Oh my god. Mo. Oh my god. Hajde që të ki snipin, hajde mes me re snipin provo, hajde mes. Kuje, kuje, kuje sem, kuje. Mo, mo, mene snipin. Mene snipin. Ta është kalcajnë ti, mene. Aja. Mene. Qa ti, djema, onë ndryshin në kuje mujt, pas me jakë shumë. Oh, mo, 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 mo. Pas ku pa? Kuje? Gëtë jakë një skopë. Një, dë, tre, kuje ti pujtë del? Nuk del. Një, dë, tre, nuk del. Ej. Oh! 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 No, në më posha lajnë, mama, se du me të mujtë, bro. Kus nojpi, kus nojpi, mama, ej. Seriosisht, du me të mujtë, bro, du me të mujtë, bro. Mesi, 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 adi të... Po të shop, hajtë mere njerë snojpin, që që s'pëdi me murë. Po, së është snojpi, jetë që kua snojpi. Reloading! Uuu, dek mërë burë! Mo, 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 mo! Mo buksa, mo buksa, mo buksa, mo! Ma! Ta shtike, vallaj, ta shtike. Jo mëra, do me fitu mëre, vallaj, kukuu. O, qërë me si snipin edhe njerë? Ty shek, ja, tre shek, me di shek. Ruj, ruj, mësë më delë për pasë me snipin jem shumë i fort, bro. Do. Se është dhe jem shumë i fort, bro. Te ruj, bro, ruj. Po të që, ku ja je për para për masë, vada. Për fund basës të temë, ja. Mësë më delë, mësë bajte këto së të mujë. Qërë, qërë. A troka? Ej, mo, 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 mo. Mo se fundit është, mo se fundit është, bro. Freeze, please, yes! Mo, besë pëse dita, pa i vetë. Mo se kom po e rilo dhe që të kom i tërën e fundit. Nizet filmat fundit i kësha pas. Kuj e dardi, ja, bënëm përsh, dardi, ta bujnë a përnjë. Ma, po përsh. Blue team victory. Në përsh të fërsh, ja, ja. Oh my god, bro. Nikoni. Nikoni, këtë ju që e keni këshu këtë video. Shpesoj që ju ka përqyrisht e një humar. Jesën e dytë keni me pohaj në azjo. I kom thonë, i kom thonë Tibus me mlion, dhe me thonë me fitu. Falim dhejtë shumë prej Tibus, se nuk o normal kuptohet që kënjë është 500 her maj mirë sënë. Amo i kom thonë Tibus mund të cirsht lem me fitu për clickbait. Aja ka kuptoni. Kështu që unë e Tibu në falim dhejtë shumë. Amo dorën zamër mirë për kopë. Se jesës? Po valaj. Dhe me thonë Po, pëse jo, po mëra. A do në praktikë, jo kuptohet. Kuptohet e jo. Ta shumë e lujtë që 2 vjetë zhdo natëm të lujtë. A mo esenca është që une e falendroj shumë t'i bunë që ka morë pjesë në këtë video, edhe m'kallon në normal njëjtë n'kohë me fitu për shkakt clickbait, që mu ka ndosh do klikime. Kështu që t'i bu, falemdejt shumë ruda. Falemdejt edhe me mu, respekt. Linkun e t'i bu Edhe peace out nga une edhe nga Tibuja Dojmë më po kisme tapet me videon tjetë Dhe më thonë në videon e dytë Shpesoj që aty ka me mujt Se ka me mujt tapet Kismat Kalu që mirë kejtë edhe më sërroni bënë like Peace out Tung tung